Kreu i sapo zgjedhur i bashkisë së Kuksit, Safet Xhici, ka dhënë dorëheqjen. Lajmin e kanë dhënë vetë në rrjetet sociale, pas publikimit të një video ku ai shfaqet në marrëdhënie intime në zyrën e tij të punës, në bashkinë e Kuksit. Në statusin e tij në Facebook, Xhici shkruan se ky është një kurth i përgatitur nga kundërshtarët e tij politik, që nuk kanë poshtën dot në zgjedhjet e 14 majit. Pas një fushate dhe përballje jo të lehtë me kundërshtarët e mi, pas të cilës rezultova fitues, fatkeqësisht unë ra shprehje një kurthi të përgatitur me detaje nga i njëjta dorë njerëzish me të cilët u përballa në zgjedhje. I arritën ta bëjnë në një formë tjetër të pisët atë që se bën dot me votën e kuksianëve. Në reagimin e tij, Xhici pranon se me vajzën që shfaqet në video ka një marrëdhënie intime prej disa kohësh. ABC News e ka këtë video, por për shkak të përmbajtjes së saj nuk do ta transmetoj. Menjëherë pas publikimit të pamjeve në rrjetet sociale, prokuria posaçme ka regjistruar hetime kryesisht. Pritet që Safet Xhici të merret në pyetje dhe të jap sqarime në prokurori, po kështu do të verifikohet nëse vajza që shfaqet në video është punonjëse ose jo e bashkisë së Kuksit. Nëse rezulton punonjëse e këtij institucioni, nuk përjashtohet mundësia që ndaj Xhicit të ngrihet edhe akuza, kryerja marrëdhënieve seksuale, duke shpërdoruar marrëdhënit e varësisë ose detyrës.